Ja, gjithmonë kur gjem trembë. Tan jetën çot kam një mbuc, do të shpejtë është. Ah, tren vizitën të smunë ti është ku të kërkosh. Jo, të duhet. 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 Me dëshirën tonë këtë tonë. Kësh ko që krepë? Po se kom pritë se vjenë, se s'ke duhet. Aaaa, duhet me nejtë besnike. Sko, femë atë besnike. Ato që i rrimë fjore së mropa. Bravo! Masa me nga ka ik dëshimi, nga ka ik atë dëshimin se ku ki ardhë këmë thënë banorë edhe unë Luva papo, luva papo, luva papo, luva papo, luva papo. O të dojnë të rrë. Shtu e tullet kjo i ndërë. Jo, këtë se po po qa. Për mu ka me në qërë të bërë. Vaksin G, papo. Vaksin G. Dhe di qërë vaksin G? I mën djallo i djallo i djallo. Së gjeva, pak së ngejsh, dhe dhe në jatë. Më të rruna, më të rruna. Bën me dore, bën me si. Ju rejtë sa, është joj. është joj. Dhe la shumë, shumë kjo. Dhe la mori, ram, ram, ram. Ashtë joj shumë. Tepër, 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 rrë. Për zotë në bërë, unë qa zemë shumë, shumë më ka një një. Kujtë të duë? Kujtë të duë? Futbol. Ej, dje, shpare. Futbol. Kësët që? Shpuzure. Nuk është dojta gjithë kujtë. Po, po, dojta gjithë kujtë, mëna me të shkutu, se për qëtë të shkutuar. Për rostin në fjallë. Konkretë. Për rostin konkretë. Nuk e di. Këtë tjetër, së më dhimë të shumë. Edhe këmë kuptu në e përë. Më të dhimë të përë, më të dhimë të kështë tjetër. Këtë tjetër më hapinit të djemë. Nuk është. Nuk është. Nuk është për ty. Që të përgjit e vetë, jo? Në nëse të të dikant të me të produkt të bëjtë, e? Në përgjit e në përkame në rrasë në flasë, bro. Tri herë në brusë, në posë të stane në rëndeshë, këmë në rëndeshë. Bojë, zinë, zemë, ty të këmë gjenë, ty të këmë gjenë. E të jësë të gjenë, kejta në mbërë. Në diqka. E të ura, e të këmë përgjit. Shpa burë, këmë përgjit. Qukon? Ja,